Numri i aplikimeve për azil gjatë muajit shtator ka arritur në 1415 sipas të dhënave më të fundit të bëra publike nga Agjencia për Azil e Bashkimit Evropian. Ky numër ndahet në 1160 kërkesa për herë të parë dhe në 255 kërkesa përsëritëse. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, numri i aplikimeve për azil nga shqiptarë ka regjistruar rënje, por të dhënat tregojnë se përgjatë 9 muajve të këtij viti, tendenca e kërkesave për azil është në rritje nga muaj në muaj. Gjatë shtatorit të vitit 2021 regjistroheshin gjithsej 2149 kërkesa për azil nga shqiptarët, ndërkohë që gjatë vitit 2019 regjistroheshin 1968. Nëse do ta krahasoni muajin shtator me muajin gusht, dhënat tregojnë se numri i aplikimeve për azil është rritur me 26.6%, çka flet qartë për një ritëm të shpejtë rritje. Por si paraqitet numri i kërkesave për azil gjatë 9 muajve të vitit në total? Shifrat flasin për 9611 kërkesa për gjatë kësaj periudhe. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, pra 9 muajorin e vitit 2021, aplikimet janë arritur me 27.1%. Nëse Shqipërinë do ta krahasoni me vendet e rajonit, shohim se edhe për muajin shtator vendi ynë vijon të kryesojë listën me shifrën më të lartë. Pas Shqipërisë renditet Maqedonia e Veriut me 939 aplikime dhe Serbia me 454. Kosova për shtatorin ka regjistruar 378 kërkesa duke pësuar rritje krahasuar me muajin gusht, ndërkohë që vendet me numrin më të ulët aplikimeve janë Bosnjë-Hercegovina dhe Mali-Zi me 212 dhe 51 kërkesa. Të dhënat për vendet e rajonit tregojnë se numri i aplikimeve për të gjitha vendet ka ardhur në rritje, nëse do ta krahasoni me muajin gusht të këtij viti. Të dhënat nga Agjencia për Azil e Bashkimit Evropian bëjnë me dije se kërkesat për azil gjithsej në vendet e Bashkimit Evropian për gjatë shtatorit arritën në 98.000 aplikime, një rekord i ri që nga kriza e viteve 2015 dhe 2016.